nuk kanë të sosur radhët e gjata në zyrat e kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Durrës. Qytetarët ankohen se qëndrojnë në radhë për orë të tëra, madje në disa raste edhe me ditë. Ata ankohen se presin jashtë në të ftohtë, pasi në këto zyra nuk ka mjedise të mjaftueshme për sistemimin e kaq shumë të interesuarve. Problemet e tyre janë të shumë llojshme, por ajo për të cilin këmbëngulin më së shumë të qytetarët është eliminimi burokracive dhe shtimi i sporteleve. Vetëm për të derdh lekët janë të mirë fare, për të derdh lekët të fusin direkt, kurse për të mbaruar punët e tjera nuk bëjnë asgjë fare. Unë kisha probleme me kapën, nuk jam debitori, i shtyva të gjitha, pavarësisht se nuk rri këtu, rri në Greqi. Erdhën dje, rregulluan atë, kur u bë puna natën u fikra automati, tani janë po prapa drita. Po e zotri. Ne kemi me këto marrëveshje kemi bërë tu tani, ata thonë prapë nuk janë marrëveshjet në rregull siç kanë qenë përpara. Hallë nga problemet zgjidhin këtu. Kam një javë që vi vërdall këtu, as problem nuk kam zgjidhur. Për një javë nuk po marroni. Nuk po marroj punë, kam një javë. Në radhë ja. Vonë në radhë ashtu. Ja. I ftohti po i ftoht, po ne këtu nuk e vandim prapë. Faleminderit. Po ju sa? Ç'a bën? Te që në orën 8 këtu ç'a bën këtë çiplin don? Presim me pagu lek. Lek skena. Këtu i kërkuen, këtu nuk na lënë me hi. Japin numrin, futin numër pa radhë fare. Ç'a bën këtu më? Ç'a bën pa punë, pa gjan njerëzit? Ç'a të bëjmë ne? Ç'a të bëjmë? Ka të ikim a? Sa orë keni radhë? Kemi 3-4 orë. Që do presim edhe do him. Do t'i rregullojmë gjithë ajo. Si u duket? Po çfarë do vajta ne për ndel të emër që kompjuter hudhën sa me rrug vërdall. Në plejtë varfër tuar vërdall. Çfarë të bëj? Çfarë themi? U ika dia nesër ndel emër kompjuter shko ke kesh çfarë. Sot u nisa këtej. Pra prej ditës nuk po mbaroni? Jo, prej ditës që bje, pa u lujt 2-3 ditë nuk marim punë. Ne do në të pakujmë lekë. Pre ora, tu të këmenë si e faturën shpima, e pakuj të posta, e pakuj këtu. E këtë 2 orë për të marë faturën. A me ndoni se numëri sporteleve që pa mjaftuash? Po të ishte mjaftushëm, nuk do rinë njerëzit 3 orë të në radhë për ashtë. Normal se së është mjaftushëm, pa rinë njerëzit në radhë. Falja në masën 80% e kamatvonesave të faturave të papaguara të energjisë elektrike është një tjetër faktor që i ka dyndur qytetarët debitorë drejt zyrave të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, pasi për të përfituar nga ky vendim, pagesa duhet të bëhet deri në fund të shkurtit të vitit 2015.